Bllokimi i disa zonave dhe akseve rrugore në vend nga rreshtet e borës ka vështirësuar transportin e produkteve nga rrethet e Korçës dhe Kuksit, ku tregtarët e shumicës marrin furnizimet. Produktet bujqësore të patates dhe qepës sigurohen nga fermerët e këtyre zonave, të cilët detyrohen t'i bëjnë gati dërgesat, edhe në këto kushte të vështira atmosferike. Tregtarët thonë se problem mbeten në rrugët rurale dhe se kalimi në këto akse është i pamundur, ndërsa shtojnë se në akset nacionale transporti i produkteve kryhet me pak vështirësi. Ata rrëfejnë se problem mbetet cilësia e këtyre produkteve, pasi në këtë periudhë ato ngrinë për shkak të ngricave dhe borës. Me kohën kryesisht punoj. Rruga nacionale për kohësh është më mirë. Rrugët rurale nuk janë të hapura. I hapin sot edhe pas disa ditësh i bllokojnë ata, ka pasish nuk i bëjnë shërbim si duhet. Rruga nacionale është më mirë. Makinat ikin, ngarkojmë rezervat vetëm ditore këtu, se rezerva s'ke kundin bashton, s'ke nuk ka vend magazine kështu që të mbashton. Ditore, nuk ka pas problem, furnizim ka pas mjaft. Është ngrirje e mallit, ajo që kushdo që nuk ka mall, këtu kanë ngrirë malli edhe në Kosovë edhe në Korçë. Ky është problemi. Kemi thënë ne kemi disa zotëriza fshatarë që po nëna nga Korça, kupton, e kanë mallin nëpër magazine edhe kur ka probleme këtu na nxjerrin rrugë kryesore me zotërat e vet. Ndërkohë, tregtarët shprehen se çmimet e produkteve që tregtohen me shumicë pranë ish uzinës Dinamo nuk kanë ndryshuar. Ata sigurojnë tregtarët e vegjël se çmimi i tyre nuk do të rritet. 1 kg patate shitet me 250 lek, ndërkohë që 1 kg qep kushton 300 lek. Çmimet janë shumë të lira. 300, 250, 270 është krimi vetë, kjo është thotë që janë çmime të shtrenjta. Pran malli vjen, pastaj do të detyrohesh, pastaj të marrësh malli importi. Malli importi vjen me shtrenjtë ka dogan, ka ato referencat e veta, kjo përsysh, të shitet më lirë. Malli vendit më shtrenjtë të shitet malli jashtë. Për kuksën është më vështirë rruga, marrim. Shmimet janë të arsishme, patatja 25 lek në Tiranë, qepa 35 e Korçës. Vendosja etiketave të palëvizshme në këtë treg ka bërë që shitësit të mos luajnë me çmimet e produkteve, gjë që komentohet edhe nga qytetarët. Për blerësit, sigurimi produkteve të domosdoshme ushqimore mbetet një luks, pasi pensionet apo pagesat e ulta që marrin nuk janë të mjaftueshme. Shmimet në treg shifën, 2500 lek në kilo gjysë. E pa balushën për ne moshën e tretë. Kam mundësi të shkoj atje, të takoj ato, të konsumoj. Unë i hashëm rralla të frutet. Në që nuk e një mundësi, apo? Pikrish nga mundësia gjithë shkanë vajtë. Vajtë nga bugjeti, nga paraja, nga shtonë. Edhe shumë të larta nuk janë, po nga që s'kemi, jemi të marum, të shi, delë që kërës janë të shtrejta. Jo, këtu nuk janë, ke kjoj treg këtu që marun të Uzina Dinamo, nuk janë të shtrejta. Janë mesatare, nuk janë shtrejta. Ndërsa tjetër kun janë shumë shtrejta. Shumë shtrejta për përballimin, si përballojmë dot. Prej më shumë se 3 javësh, zonat veriore dhe juglindore të vendit janë bllokuar për shkak të borës. Ndërkohë tregtarët e shumicës, pranë ish uzinës Dinamo, shprehen se çmimet e produkteve nuk do të ndryshojnë.